Do të vijojmë më tej disa minuta më parë, bëjmë një përmbledhje të situatës së rreshjeve në disa qytete të Shqipërisë, duke nisur me Shkodrën, më tej me Durrësin, por gjithashtu edhe Vlorën, aty ku në momentin që flasim situata duket e stabilizuar për sa i përket rreshjeve të qiut, të cilat sipas sinoptikanëve do të vijojnë edhe gjatë natës. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë në këto momente me kolegen Hortensa Budlla, e cila ndodhet në Tiranë për të kuptuar më shumë se çfarë po ndodh. Në këto momente, Hortensa, duket se problematikat më të mëdha kanë qenë gjatë mesditës përsa i përket rreshjeve të qiut. Çfarë po ndodh në këto momente? Pas te e shikoj ende trafik. Ilir, të përshëndes, në fakt rreshjet e qiut na kanë shoqëruar përgjatë gjithë ditës së sotme e në fakt kanë disa orë që tashmë kanë pushuar, por ajo çfarë vijon të mbetet problem është trafiku i rënduar në rrugët kryesore të qytetit. Ndodhem aktualisht pranë pallatit me Shigjeta dhe ajo çfarë mund të them është trafiku i makinave vijon deri tek zona e liçenit artificial, ndërkohë sa i takon zonës së liçenit artificial deri në hyrje të Asirit, është një trafik është rrugët janë të gjitha të bllokuara për shkak të trafikut të rënduar. Nuk është vetëm kjo zonë, por bëhet fjalë për të gjithë rrugët e kryeqytetit që ditën e sotme janë deshur shoferët me trafik të rënduar. Sa i takon situatës së kushteve atmosferike, e thashë dhe më herët, prej disa orëve tashmë nuk kemi rreshje të qiut prezente, por do të vijojnë gjatë orëve të mbrëmjes. Megjithatë, duhet të qetësojmë qytetarët, pasi duhet të thënë se dita ente është parashikuar të jetë një kohë e mirë me diell, por nuk do të kemi rreshje të qiut prezente, por rreshjet e qiut do të rikthehen sërish ditën e premte, madje do të jenë të ngjashme me ato të një javë më parë ku parashikohet të ketë përmbytje dhe rreshje me intensitet të lartë, si dhe shoqëruar me rrugë të forta. Po, Hortensa, ashtu diçka ndodhur edhe herë të tjera, ka pasur disa zona të Tiranës të cilat janë përmbytur. Ma konfirmon ende diçka të tillë, ka zona problematike, shikon punonjës të bashkisë të cilët punojnë në teren? Atëherë, për fat të mirë, këto rreshje shiu ditën e sotme kanë shkaktuar probleme, kanë shkaktuar rrugë të përmbytura, ka qenë zona e ish-parkut të autobusëve, ka qenë pallati me Shigjeta, lana u fry, por nuk doli nga shtrati siç ndodhi herën e fundit. Megjithatë, nuk kanë qenë dëmet aq të konsiderueshme sa herën e fundit ku ne u desh ndërhyrja e forcave të policisë për të bërë të mundur hapjen e rrugëve, kjo për shkak të dherave që kishin dalë në rrugë apo pemëve të rrëzuara. Ditën e sotme nuk kemi pasur situata të tilla, kemi pasur rrugë të bllokuara, rrugica të qytetit përgjithsisht të bllokuara, kjo për shkak të kanalëve ujice, por kulluese, por nuk kanë qenë situata problematike shqetësuese, pasi në momentin që ka pasur një qetësim se takon ndryshe të shiut, uji është tërhequr. Faleminderit, Hortensa, faleminderit shumë për gjitha informacionet.